Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Nuk e keni ditur më parë, ky produkt ka qelir bën mrekulli për të gjitha vajzat dhe gratë. Nisështeja e misrit mund të jetë një ndër përbërësit kryesor të kuzhinës tuaj, por ajo që nuk dini është se mund të përdore gjerësisht edhe si produkt bukurie. Kjo që ndoshta nuk është e re për gjyshet tuaja, pasi në pamundësi për të patur një krem, apo gjithë shfarë produkti tjetër kosmetik, ishin përbërësit natural ata që u vini natyrën në ndim. Pastron që lizat e vdekura të lëkurës, një mënyrë naturale dhe e butë për të hequr qafe që lizat e vdekura të lëkurës, që e lënë qehrën tuaj të pajetë, është duke masazhuar nisështë e misri në fytyrën tuaj të lagur. Kjo është një mënyrë e shkëlqyer për të ndriçuar kompleksin e lëkurës. Shampo e thatë, nuk keni kohë të bëni një dushë dhe yndyra e flokove është e dukshme. Ajo që duhet të bëni është të spërkatni pak nisështë në rrënjët e flokove që kjo e fundit të përthajë yndyrën. Më pas, shkundni flokët për të eliminuar mbetjet e nisështes. Kjo është receta e cila brënda 7 ditëve do t'ju mahnis me rezultatet e saj. Janë të shumë të dhe produktet natyrore që ideohen, testohen dhe provojnë efekt të zbuluar nga njërës të rëndomt. Një produkt i tillë premton rezultatet të shkëlqyera për flokët tuaj. Por jo gjithmonë këto rezultate janë të pritshme dhe jo të gjithë kanë mundësi për t'i përballuar. Këtu do të gjeni një recetë të re për rritjen e flokëve. Në një periudhë të shkurtër kohe, duke përdorur këtë ilaç, flokët tuaj do të rigjenerojnë në mënyrë të konsiderueshme. Dhe receta është mjaft e thjeshtë dhe mund ta bëjë secili prej jush. Përbërësit janë një e dyta banane, një lugë gjellë mjalt organik, një e verdhë vese. Vendosteni të gjithë përbërësit në një enë dhe përzini ato mirë. Më pas, atë maskë shpërndani në vendet e prekura, pra me pak flokë në kokën tuaj. Ky përbërës shpërndahet me dorë duke i bërë një masazh të lehtë. Nëse përzirja fillon të depërtojë në lëkurën tuaj, ju do të ndjeni një ngrohtësi të lehtë dhe kjo vërteton efektin e maskës. Vendoseni këtë recetë në kokën tuaj një herë në 7 ditë. Flokë të dëmtuar dhe pa shkëlqim, atëherë ja sidhja e dur për ju. Flokët janë kurora e bukurisë, ato lidhen drejt për drejt me mirëqenie dhe shëndetin e individit. Prandaj çdo kush prej nesh i kushton rëndësi të madhe kujdesit të tyre. Krahas pamjes fizike, ato ndikojnë edhe në gjendjen psikike. Pasi askush nuk do të donte flokë të dëmtuar, pa shkëlqim dhe që nuk rriten. Si të kemi flokë të bukur, të shëndetshëm dhe të fortë. Sa më shumë vëmendje dhe kujdes t'i kushtoni flokut, aq më shumë nga këto do të keni një pamje të bukur, të admirueshme dhe do të paraqiteni, plot vetbesim tek njerëzit që ju rrethojnë. Të gjithë duan të dinë sekretin e flokëve me shkëlqim, me një ngjyrë të bukur dhe që janë të butë. Të kujdesesh për flokët do të thotë të dish, para se gjithash, se për çfarë kanë nevojë. Këtu do të gjeni këshillat më të vlefshme, që do t'ju ndihmojnë për të pasur flokët që ju keni ëndërruar. Rënja e flokëve. Kujdesi për flokët përfshin përpjekjen për t'i bërë ato sa më të fortë, por në çfarë mënyrë? Rënja e flokëve lidhet jo vetëm me faktorin e trashëgueshëm apo fiziologjik, por edhe me atë sezonal. Ndërrimi i stinëve zakonisht korespondon me rënje të ndjeshme të flokëve. Nëse ju ndodh kjo, duhet të kontrolloni shëndetin tuaj, sepse ndikon në mënyrë të drejtë për drejtë edhe në shëndetin e flokëve. Ju mund të keni nevojë të bëni disa ndryshime të nevojshme në dietën tuaj. Përdor një receta apo maska naturale për kujdesin e flokëve. Ka shumë produkte të kujdesit të flokëve në treg, por natyra ka gjithçka që na nevojitet. Përbërësit natural janë ideal për të përgatitur shampo në shtëpi, për të bërë balsam dhe madje edhe maskat e flokëve,
pa hasur ndonjë alergji apo substanca që më tepër shkatërojnë se sa ndihmojnë flokët. Rozmarin, zhyteni në ujë të nxehtë për disa orë ose lëreni të vlojnë. Me të mund të bëni maska apo edhe thjesht i shpërlani flokët. Kjo udhuron flokëve tuaj ndriçim, forcim dhe eliminon kimikatet e shampove. Hidhra është një tjetër përbërës i domosdoshëm. Ajo shërben për të eliminuar zbokthin dhe i bën flokët më të fortë. Uthulla e mollës gjithashtu ka aftësi të jashtëzakonshme për të hequr kimikate që gjenden në shampo që dëmtojnë flokët tuaj. Majonez, përveç se në ushqim pse të mos e përdorim edhe në kujdesin e flokëve. E pasur në lëndë ushqyese për flokët mund të bëni disa maska të mira, pasi përbërësit kryesor të saj janë veza dhe vaj. Uji i orizit, gratë e lindjes i kanë larë flokët e tyre me këtë uj, sepse udhëron flokëve shkëlqim, fortësi dhe i bën ata më të bukur. Shumica e femrave duan të eksperimentojnë me ngjyrat e flokëve, për këtë është e rekomandueshme të përdoret kënaja. Përveç ngjyrës që u jep flokëve, gjithashtu edhe i forcon ato. Larja dhe tharja. Përdoni gjithmonë shampo me përbërës natyral për të larë flokët tuaj. Përbërësit e tyre stimulojnë mikroqarkullimin dhe janë thelbësor për të ushqyer flokët dhe për t'i forcuar ato. Thajni flokët tuaja me temperaturë të lartë të tharses. Kini parasysh mos t'i krihni flokët teksa janë të lagështa, pasi kanë më shumë tendencë të këputen. Gjithashtu kushtojni vëmendje peshqirit që të jetë i pastër dhe mos e përdorni me shumë forcë për të shmangur dëmtimin e flokëve. Mbrojtja. Kryesisht në verë flokët duhet të mbrohen nga rrezet e dëmshme të diellit. Uji i kripur i detit është gjithashtu shumë i dëmshëm. Prandaj është praktike mirë të përdorni një filtr të përshtatshëm për flokët dhe t'i lani me ujë të freskët më njëherë pas çdo banje në det. Prerja. Flokët kanë nevojë vazhdimisht për një prerje që do t'i rigjenerojë ato dhe do t'i lejojë atyre të rinovohen dhe të rriten mirë. Prandaj është rekomandueshme t'i prisni ato vazhdimisht. Lyerja dhe dekolorimi. Secili dëshiron të ndryshojë stilin e flokëve, por duhet treguar kujdes për të mos i dëmtuar ata. Flokët mund të lyhen me përbërës natural dhe maska të bëra nga kënaja për flokë të errët, ndërsa për ngjyrat e lehta mund të përdoret këna neutral, limon, kamomil, mjalt e të tjerë. Kujdesi i flokëve fillon në tavolinë. Flokët kanë nevojë të jenë të shëndetshëm, të forta dhe të pasura me vitamina, acid folik dhe minerale. Prandaj duhen konsumuar ushqime të tilla si brokoli, peshku, bishtajoret, frutat, kosi, domatet, arrat, farat dhe drithërat. Maska ideale për të parandaluar rënjën e flokëve. Maska kanell, përbërësit janë një vezë dhe një lukë gjelle kanell dhe një lukë të vogël vaj ulliri. Përzini vezën mirë, shtoni kanellën dhe vajin e ullirit. Aplikoni përzierje në flokë dhe lëreni për 20 minuta. Më pas, i lani me ujë të vakë dhe me shampo të përshtatshme për flokët tuaj. Kjo përzierje ushqen flokët dhe i ndihmon të rritet si duhet. Përsëriteni këtë proces çdo javë. Mënyra e dytë. Përbërësit janë një lukë gjelle mjalt, një lukë gjelle kanell dhe një lukë të vogël vaj ulliri. Përzini të gjithë përbërësit së bashku. Vendoseni në flokë për 15 minuta dhe më pas i lani me ujë të vakë dhe me shampo të përshtatshme për flokët tuaj. Kjo përzierje ndihmon në forcimin e flokëve nga rrënja dhe parandalon humbjen e tyre. Metoda e tretë, përbërësit janë 2 lukë kanell, 2 lukë qumësh dhe 2 lukë mjalt. I përzini të gjithë përbërësit mirë. Vendoseni përzierjen mbi flokë me 1 orë dhe më pas i lani me ujë të vakët. Kjo përzierje ndihmon për të hequr qafe ashpërsinë e flokut. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë,
Kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë.